Dhe postimi Azizet nuk ka qenë një diversion. Por? Që ka, ka qenë një çao çao bella. Do më thonë, aji është shumë kuptim. Azizet nga avokatë më të më që kemi në, dhe unë nga pasë shumë herë edhe në për studio. Me strategji perfekte, për hirës vërtetës. Të duhet të kemi si që bëri edhe në rastin e Zotit Lalla, që bëri një ping-pong procedurial, pa diskutim. Edhe pse unë jam kundër këtyre strategjive, por ajo është mbrojtës në fund fare. Pa diskutim, është brenda ligjit me mënyrën se si funksionon. Këtë po them, sepse nuk kishte ai pse krijonte një mister mbi mbi veten e tij. Jo, unë mendoj që misterin e krijoi ose më saktë gjithë kjo histori është vjen për shkak të paaftësisë policisë, sepse fakti që SPAK e ka urdhëruar policinë ose policia ka qenë në shërbim pushtetit atëherë, nëse është e paaftë ka qenë në shërbim të pushtetit. Fatmirësisht sepse SPAK-u e kishte në do duhet ta sipas urdhërimit të SPAK Zhei, do duhet që policia ta kishte në mbikëqyrje dhe do duhet të dinte gjatë gjithë kohës në 24 orë ditë-natë, do duhet kishte informacion për çdo lëvizje, se ku ndodhej, me kë shoqëroi dhe çfarë. Pra ne kemi të errët të gjithë pjesën. Zhei, un kam raportuar ditën e djeshme. Por policia tha nuk e gjeti në shtëpi. Ora 9 e mëngjesit, jo, pra nuk e pranoi këtë gjë. Policia pikërisht këtu e ngriti pretendimin. Policia në asnjë moment nuk pranoi që nuk e gjeti Alçi Blakun dhe ai u vedorzua. Policia sulmoi vetëm median, që sigurisht këtu nuk futen gjitha mediat, se cili nga ne në presion e sipër për shkak të orëve të gjata, dje për shkakun personalisht kanë qëndruar 14 orë duke raportuar për këtë histori, sikurse kanë qëndruar dhe shumë kolegë. Jemi të sinqertë tashmë, nuk mund policia e shtetit që në vend të bëjë transparencë të sulmoj median, po ta tejkalojmë këtë moment. Pra mos merremi me veten dhe të bëjmë ne si eronj se fut fare kjo është detyra dhe misioni jon. Problemi është që ne kemi të paqarta disa orë, pra i kemi të errta, i kemi të mbuluara me mjegullaj. Në lidhje me topjes të erta që kemi? Ola, kam kontaktuar dhe me të gjithë kuponën drejtuese ditën e djeshme të policisë së shtetit, e cila ishte e pafuqishme për të më dhënë njoftim ose informacion se ku ndodhej Alçi Blako. Sepse kishte vetëm një moment. Zyrtarisht, media është informuar që ka një masë sigurie për Alçi Blakon në orën 16:34 minuta, ku unë për hisë vërtetës, nëse kthehemi mbrapsht në kohë, kam qenë në një lidhje direkte me kolegun Paruca, cilit i kam kërkuar kohë të sqaroja se çfarë po ndodhte dhe cila ishte masa. Dhe nga momenti që jemi njoftuar zyrtarisht deri në orën 23:30 minuta kur është pritur për të ardhur dhe pas këtij momenti më pas shkoi shumë vonë dhe ishte pamundur të prisje gjatë gjithë natës, policia nuk ka patur asnjë informacion dhe nuk jepte asnjë të dhënë nëse e kishte në vëzhgim, në mbikëqyrje sikurse në fakt do duhej të vepronte. Dhe më pas më nxjerr njoftim dhe thotë është vedorzuar, është jo normale. Jo normale, një subjekt i cili do duhet ishte në mbikëqyrjen e policisë, të shkojë dhe të vedorzohet. Ai mund të shkojë, mund të shkonte gjatë ditës, momentin që ra në dieni, po jo të vedorzohet në orën 3 mëngjesit. Sigurisht që avokati ka bërë strategjinë e tij, se në fund fare prandaj është avokat për të bërë më të mirën për klientin e tij. Mund ta ketë bërë këtë vedorzim në atë orar edhe për shmangur kamerat, edhe për të mos e parë Alçi Blakon gjithë publiku shqiptar me pranga në duar e tjera me radhë. Por gjithë kjo histori, pra nga momenti i firmosjes së urdhër arresti deri në momentin që është vedorzuar, janë disa orë që janë orë të errta dhe të mjegullta. Po, dhe policia sot e kemi kërkuar sot informacion pasi policia doli me dekret zyrtare. Kemi kërkuar informacion për pjesët e errta siç e cilësoni. Dhe nuk ka asnjë informacion. Nuk ka asnjë komunikim, nuk ka asnjë shpjegim. E përgjinjështroi policinë, e cila pretendonte që e kishte Alçi Blakon që mbrëmjen e kaluar. SPAK deklaroi zyrtarisht në njoftimin për shtyp që Alçi Blako është ndaluar sipas procedurave ligjore në orën 03:30 mëngjesit të ditës së sotme. Pra nuk ishte mbrëmjen e kaluar siç pretendonte policia, por ishte ditën e sotme, siç në fakt rezulton edhe në proces verbalin që është dorëzuar prokurorit të çështjes, se ata mund të bëjnë ping-pong me media në orarin, po me prokurorin nuk bëjnë dot, se do firmën proces verbali që të ketë fuqi ligjore përpara gjykatës. E kuptoj, zoti Zhej.